2022 i për Sali Berishën është viti opozitës, duke lënë më një anë gjarje si ajo e 8 janarit, apo për çarjen e thellë brenda demokratëve, viti që lam pas në optikën e ish-kryeministrit, ktheu opozitarizmin e vërtet. Do të skalitet në muret e kohës si viti i opozitës shqiptare. Në skaner kaloi edhe Edi Ramon që sipas tij bëri gjithçka për të ndikuar në drejtimin e opozitës dhe varfërimin e shqiptarëve. Përdori forma nga më të turpshme të korrupsionit, gjerë dhe sulmet fizike, me qëllimin e vetëm që të gjujzonte opozitën. Ishte viti i varfërimit më të shpejt, të lemeritshëm të shqiptarëve. Ky varfrim ishte kryekput i diktuar nga vjedhja, shpërdorimi, vjedhja e qeveritarëve. Të paktën, të kishte mëshirën dhe tipte një rrogë tepër, rrogën 13, dhe tipte një pension, pensionin e 13. Pafaj nuk lë as ambasadorin amerikan Yuri Kim, e cila përgjat një viti të rëndësishëm edhe për marrëdhënien Shqipëri-SBA, tentoi sipas tij manipulimin e historisë. Do të nxjerrë në historinë e turpit qëndrimi i ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por cila do të jetë sfida e Sali Berishës dhe PD-s që i drejton në 2023-shin? Partia Demokratike ka vetëm sulm dhe vetëm sulm. Ka për mision largimin nga pushtetit të monizmit të Edi Ramës. Monizmi duhet të përmbyset. Në konferencën e fund vitit, Berisha foli edhe për marrëveshjet mes kreut të grupit parlamentar të PD dhe socialistëve për avokatin e popullit, duke thënë se shpërthimi Edi Ramës në kuvend dhe i deputetit Bardhi ishte për shkak të refuzimit që ky fundit i bëri pazarit Ali Beaj PS. Edi Rama ka përdorë, si të përdori, Lulzim Braben, po përdorë, gjejtë të njërë, pasarit një të njërë.